Rreth 1500 rinjë të reja nga gjithë Shqipëria për 5 ditë me radhë u angazhuan në kampingun e lëvizjes rinore për integrim, një aktivitet ku nuk munguan personalitetet të huaja, politikanë dhe figurat të jetës politike në vend. Në këtë aktivitet të kthyer prej 9 vitesh në traditë u ndan me të rinjtë mendime në lidhje me tema të ndryshme, si çështje që kanë të bëjnë me globalizimin, sfidat dhe aspiratat ekonomike të Shqipërisë, fuqizimi social dhe ekonomik i familjeve të thjeshta, fuqizimi dhe rritja e përfaqësimit në politikë të rinjve, siguria kombëtare, integrimi evropian i Shqipërisë, politika jashtme e vendit dhe rëndësia në marrëdhënie me partnerët ndërkombëtar. Në këto aktivitete, përveç kryetarit të Lëvizjes Socialiste për Integrim, zotit Ilir Meta morën pjesë personalitetet të huaja të jetës politike, duke filluar nga profesor doktor Fridbert Flyger, drejtori i Qendrës Ndërkombëtare për Sigurinë Energjetike, ish kryetari i Komitetit të Çështjeve Evropiane në Bundestag dhe ish sekretari i Shtetit. Me të rinjtë bashkëbiseduan edhe drejtori i Friedrich Ebert Stiftung në Shqipëri, zoti Frank Handke, zëvendës presidenti internacional i së të rinjve socialist, zoti Alessandro Pirisi, ambasadori i Slovakisë në Shqipëri, zoti Milan Ciganik, deputeti i Partisë Socialdemokrate të Suedisë, zoti Adnan Dibrani, deputetet e Partisë Socialiste të Portugalisë, zoti João Torres dhe Ivan Gonçalves, delegacione me politikanë të rinj të Samajtës nga Danimarka, Gjermania, Italia, Portugalia dhe rajoni i Ballkanit, me të cilët u diskutua në lidhje me rëndësinë e veçantë të shkëmbimit dhe forcimit të marrëdhënieve me të rinjtë të lëvizjes rinore për integrim me politikanët të rinj të vendeve të Bashkimit Evropian. Gjatë 5 ditëve të kampingut në Jalë, të rinjtë patën mundësi që të diskutojnë e të shkëmbejnë eksperjenca me ish-presidentin e Republikës, profesorin Recep Medani, deputetën e Partisë Socialiste dhe njëherësh kryetare e Komisionit Parlamentar për Politikën e Jashtme, zonja Arta Dade, deputetin e Partisë Socialiste, zotin Amik Dokle, ministrin e Drejtësisë, zotin Ylli Manjani, ministrin e Integrimit Evropian, zonjën Klajda Gjosha, ministrin e Bujqësisë, Zhvillimit Rural dhe Administrimit të Ujrave, zotin Edmond Panariti, ministrin e Mjedisit, zotin Lefter Koka, ministrin e Transportit dhe Infrastrukturës, zotin Edmond Hagjenasto, kryetarin e Bashkisë së Tiranës, Erion Veliaj, dhe nënkryetaren e Bashkisë, zonjën Brunilda Baskali, zëvendës ministri i Transportit dhe Infrastrukturës, zotin Bahri Shaqiri, ekspertin e sigurisë kombëtare, zotin Ilir Kulla, pedagogën e Fakultetit të Shkencave Sociale, zonjën Melinda Keta, dhe profesor doktor Koço Danaj. Edhe përfaqësues të medias dhe shoqërisë civile morën pjesë në bashkëbisedime me të rinjtë e LRI-së, ku mes çështjeve më të diskutuara ishte roli i medias në politikë dhe në shoqëri. Tema kryesore e këtyre diskutimeve kishte të bënte me transparencën e medias, ku duhet theksuar se LSI-a ka qenë para forcë politike që ka vendosur standarde të ralla në politikën shqiptare në drejtim të transparencës, duke publikuar të gjitha burimet e të ardhurave dhe të gjitha shpenzimet për aktivitetet politike në faqen zyrtare të saj në internet.